Kjo është një fitore e Partisë Socialiste që e ka çuar Shqipërinë krejtësisht në një nivel tjetër që vlerësohet sot nga gjithë organizmat ndërkombëtar. Bergji e ka vlerësuar në raportin e për tranzicionit 22-23 si shembull më të mirë Shqipërinë, dhe sot Shqipëria gjendet në vendin e 64 në 193 vendeve sipas indeksit të kombeve të bashkuara mbi qeverisjen elektronike, një pozitë kjo që vazhdon dhe përmirësohet. Dhe kjo vetëm fal sigurisht Partisë Socialiste. Dhe po të kujtojmë këtu disa nga shërbime që kanë qenë gangren për njerëzit, për bizneset. Sot është automatizuar plotësisht procesi i rimbursimit të VSH-s. Dhe kjo gjë ka reduktuar kozgjatën e procesit me 40%. Imaginoni që shërbimi është ky për bizneset. Procesi fiskalizimit ka reduktuar ndjeshëm mundësin për abuzime nga inspektorët atimor me kontaktin në drejt për drejt. Jemi duke e thelluar akoma më tepër. Është dyfishuar regjistrimi subjekte tregtare në regjistrin e pronarëve përfitues, duke ndihmuar drejt për drejt në luftën ndaj anonimitetit pronësisë mbi bizneset dhe duke forcuar mekanizmat ndaj pastrimit të parasë. Le të flasim pastaj për shërbimet që jepte një drejtori shumë e rëndësishme, siç është drejtoria e shërbimeve transportit rrugor. Që kemi tashmë 100% shërbime të digitalizuara, gangren kjo. Dhe këtu përfshin edhe shërbimes që kanë bëjnë, si për shembull, lejet e drejtimit të automjeteve apo të kontrollit teknik. Që gjithë këtu besojnë këtë sallë, jashtë kësaj sallë, kudo që na ndjekin e din shumë mirë se çka gangrenë ka qenë për shqiptarët këto shërbime. Dhe pa diskutim që ne do të vazhdojmë akoma më tepër dhe sfida jonë e radhës tashmë do të jetë pikërisht shtrirja e digitalizimit në gjitha shërbimet e qeverisjes vendore. Dhe kjo pa diskutim ka ardhur me modernizim të shërbimeve, me riinxhinierim të proceseve, duke i lehtësuar proceset për dhënien e shërbimeve publike, një reformë shumë e rëndësishme me ndikim dhe impakt drejt për drejt tek korrupsioni. Dhe një shembull pa diskutim është kadastra. Ne në vitin 2022 kemi vënë në funksion atë që quhet kadastra digjitale. Kemi shumë për të bërë akoma, por vetëm në përpjekjet e para që kemi filluar, ne kemi ulur me 5 herë nga maksimumi i një mesatarje prej 103 ditëve në 2017-ën që ka qenë, në 21 ditë në 2022-ën, kohën e përpunimit të dhënave në kadastrin. Imaginoni çfarë transformimi kolosal historik. Dhe në pa diskutim në shërbime tjera shumë të rëndësishme siç është policia e shtetit, kemi modernizuar komunikimin. Komisariati digjital ka qenë një arritje e jashtëzakonshme për të rritur numrin e denoncimeve në policinë e shtetit, por edhe për të ulur raset e korrupsionit brenda policisë shtetit. Dhe e kombinuar kjo edhe me një ngritje një agjencie moderne inteligjence tashmë jashtë policisë shtetit, të agjencisë mbikëqyrjes policore, kemi arritje të jashtëzakonshme edhe brenda kësaj strukture. Dhe së fundi, me që dhe koha është limituar, pa diskutim që shtylla e tretë është edukimi. Pa edukimin e brezit të ri, ne kurrë nuk mund të kemi një rezultat fundor të luftës kundër korrupsionit. Kemi pilotuar kurrikulat e para në shkollat e mesme dhe në 2024 pritet të ashtrim këtë në gjithë Shqipërinë. Pra, të dashur delegat, këto ishin disa nga rritje shkurtimisht për të thënë edhe për të ballafaquar dy realitete krejt ndryshme, dy Shqipëri krejt ndryshme nga ajo që e gjetëm me këtë që kemi sot lidhje me modernizimin e shtetit. Madje edhe procesin e integrimit në Bashkimin Evropian nuk e shohim si proces që duhet ta bëjmë sepse kshu na thonë të tjerët, por e shohim në funksion dhe vetëm funksion të modernizimit të shtetit shqiptar. Faleminderit, faleminderit gjithë.